Përshëndetje. Do të jemi në orën e dytë të studimit të tekstit nga vepra Këngët e Milosaos. Radhën e kaluar ne kemi bërë këngën e parë, këngën hyrëse. Gjatë analizës së veprës ne kemi studiuar këngën e dytë dhe tani do të shikojmë këngën e 5 dhe këngën e 30 për të kuptuar edhe veprën e Deradës, disi subjektin, por edhe veçoritë e personazhit ton kryesor Milosaos. Kënga e 5. Pse të vënë në det mendimet, zemra ime? Zbardhuan anijezat, pan këndej e u fshehën. Erdi dita e arbrit, do e mos, do vdesim në shtrat në mos rënçin për para shtëpive tona, e në ndhe do të naharrojnë shokët e vëlezrit, krojet e katundi ynë. Tani që nata e zez, me shiun e saj të but, kudo i përbalti udhët, hapni ju derën tek të përhedhurat çupa. Lozin të harruara, vasha formadhja, marrë mbeft nga dora, atë buzëhishmen e masjell të muar për para. Kanë për t'ju ndezur faqet me atë shenjëzën në mes, kur e drojtur të më qesh, veç në sy të shihemi, pa dhe bota le të përmbyset. Kënga e 5, në fakt, është edhe një nga këngët më interesante, ku duket se ballafaqohen ndjesitë e personazhit kryesor, pikërisht dualizmi në karakterin e Milosaos. Milosaos është i ndarë mes dy linjave që autori ka dashur t'i vendosë këtij personazhi. Patriotizmit, atë dheu që e thërret, sepse autori thotë zbardhuan anijezat, pra turqit janë tek dera, por njëkohësisht është ndjesia ndaj rinës, dashuria që e ka pushtuar poetin dhe duket se e ka joshur atë për të menduar për vajzën e tij pikërisht për rinën. Për shembull, në pjesën e fundit ai thotë veç në sy të shihemi pa dhe bota le të përmbyset. Le të shikojmë së bashku disa veçori stilistikore të kësaj kënge për ta kuptuar më mirë Deradën. Atëherë, vëmre, si shikohen, si përjetohen mendimet e Milosaos? Të mos harrojmë që një nga format kryesore të veprës romantike do të jetë pra të rrëfimit, do të jetë vetë rrëfimi. Pra vëmre se vepra është e shkruar në vetën e parë. Emocionaliteti i të shkruarit në vetën e parë sigurisht afron me lexuesin. Ai kërkon që të imponohet për ndjesitë që ai duket se ndjen. Mendimet e Milosaos do të vinë njësoj si deti. Ashtu siç është deti i trazuar, ashtu është edhe shpirti i Milosaos, i trazuar. Pse do të ndodhi kjo? Sepse në pjesën e parë, siç e theksova, kushtrimi në shpirtin e tij do të jetë: erdhi dita e arbrit. Dhe ai është patjetër përmes këtij vargu, ju do të kuptoni se Milosaos është i gatshëm të vdesë për atë dheun e tij. Por nga ana tjetër, e shqetëson marrëdhënia me rinën, të dashurën e tij, tek e fundit ai sapo ka provuar ndjesinë e dashurisë. Trimi mendon se nëse nuk bën detyrën ndaj dheut, do të jetë i harruar. Vini re, një nga elementet kryesore të personazhit në letërsinë shqipe do të jetë të japësh jetën për atë dheun. Vini re patriotizmin, atë çfarë kemi diskutuar apo theksuar në orën e parë të romantizmit, atë që do të shoqërojë personazhin shqiptar, është pikërisht raporti me atë dheun. Dhe për Milosaun është e qartë. Nëse nuk bijem për atë dheun, thot ai, atëherë njerëzit do të na harrojnë, sepse ky është detyra kryesore e trimit. Dhe ashtu siç ndodh kur plakos nata, ashtu siç ndodh në këtë natë kur rreziku po i afrohet aq pranë, duket se ndjesitë janë të forta në raport me atë dheun, por po kaq të forta janë ndjesitë për rinën. Shpirti i tij vlon nga dashuria për rinën dhe ai thot: "Veç në sy të shihemi, pa dhe bota le të përmbyset." E pra, vini re dualitetin e personazhit ton. Nga njëra anë është atë dheu dhe nga ana tjetër është rina. Nëse do të kishim një dialog së bashku, përmes pyetjeve dhe përgjigjeve, këto do të ishin edhe pyetjet kryesore që unë do të drejtoja juve.
zbuloni çfarë simbolizon deti për poetin arbëresh. Dhe sigurisht që në përgjigjet tuaja ju duhet keni në konsiderat. Në fragment deti simbolizon kufirin nga vjen rreziku I armikut, ashtu siç përmbyt deti, ashtu përmbyt edhe ardhja e armikut. Çfarë atmosfere mbizotëron tek vargu ku poeti I kërkon t'i hapet një derë? Cili është leitmotivi I këtyre vargjeve? Në kontrast me natën e zezë, pra autori kështu na e nis në këngën e pestë, pas derës duket se mbizotëron një atmosferë tjetër. Pas asaj dere do t'jetë pikërisht e dashura, do t'jetë kujtimi I saj, do t'jetë një mjedis I cili duket se e shtyn atë drejt përjetimit të lumturisë. Mjedisi I lumtur e I hareshëm brenda shtëpive pas derës, ndërsa para derës qëndron Milosao, në fakt duket se është I ndar. Në njërën anë duket se është armiku dhe në anën tjetër duket se është lumturia. Gjeni epitetet për natën, vashat dhe vashat e zemrës. Analizoni si janë formuar dhe pse janë kaq mbreslënëse. Në përshkrimin e vashave, poeti përdor mbiemrat kompozita ose të përbëra, të cilat e karakterizojnë edhe natyrën e ndryshme të vashave. Vasha formadhja, thot autori, me gëzim të madh, kjo është vasha prej të cilës poeti shpreson se do ta lidh me vashën që ai dashuron, sepse ai kështu thot, vasha formadha do ta sjell për mua atë buzëheshmen, vini re, një tjetër kompozit buzëheshmen, vasha që poeti dashuron është e bukur, është e hishme, e ndrojtur, cilësi këto të denja për vashën me të cilën ai do të martohet. Çrol stilistik luan shenja paralajmëruese. Gjeni dhe thoni se si realizohet ajo nga ana gjuhësore. Përse të vënë në det mendimet zemra ime, në fakt, ky është edhe vargu I parë që hap edhe këngën 5. Zbardhuan anijëzat, pan këndej e u fshehën. Përgjigja që duhet keni ju në konsiderat do të jetë pikërisht figura e pyetjes retorike. Kemi një pyetje retorike, detajne anijeve, të cilat janë shenja paralajmëruese se armiku është tek porta. Kuptohet, kemi një antonim të nënkuptuar, folja zbardhuan, nënkupton që është errësirë, natë, rreziku gjendet shumë pranë. Pyetja tjetër. Në këngën 5 kemi dy betime, ose dëshira një herësh. Gjeni ato dhe thoni nëse kundërshtojnë njëri tjetrin, apo shkrihen natyrshëm. Dhe sigurisht që kjo do të dojë edhe argumentimin e mendimit tuaj. Cilat janë betimet apo dëshirat që e shoqërojnë personazhin ton Milosaon. Në këngën e 5 shfaqen dy betime ose dy dëshira. Njëra lidhet me motivin e luftës, ai thot do e mos do vdesim në shtrat, tjetra me motivin e dashurisë. Veç në sy të shihemi pa dhe bota let përmbyset. Pra Vëmre se këto janë dy dëshirat e Milosaos që duket se shprehin edhe dualitetin e personazhit ton. Një dualitet I cili duket se e vendos personazhin në një gjendje shpirtërore disi të trazuar. Nga njëra anë është rreziku që I kanoset atë dheu dhe nga ana tjetër është e dashura që tashmë ka hyrë në shpirtin e poetit. Në këngën 30, që është edhe kënga e fundit e këngëve të Milosaos, sigurisht ne do të takojmë edhe fundin tragjik të personazhit tonë. Milosao do të bëjë të mundur dashurinë e tij me Rinën. Sigurisht kjo edhe e ndihmuar disi nga autori, cili ka bërë një zgjedhje artificiale në këtë vepër, duke vendosur një tërmet I cili barazon Milosaun dhe Rinën nga përkatësia klasore, duke realizuar kështu më së fundi martesën e tyre. Zgjidhja Deus ex machina duket se realizon edhe dëshirën më të madhe të Milosaos, të qenit afër Rinës dhe të qenit sigurisht I lumtur. Por kjo lumturi duket se do të përfundoj shpejt. Autori në këngën 22 na paralajmëron, ai thot bie, por s'dua të fle. Është
diçka e prëndshme, që e shqetson personazhin ton, sepse ai ka frikë se kjo lumturi, ai është martuar me Rinën, është gëzuar me një djalë dhe duket se ka frikë se lumturia do t'i mbarojë shumë shpejt. Dhe ashtu siç në fakt ai ka frikën e tij, do të ndodh shumë shpejt se djali do të vdesë e më pas vdekja e djalit duket se do të marrë edhe Rinën dhe Milosao do të mbetet i vetëm. Milosao do të kthehet në luftë duke plotësuar një prej amaneteve të nënës së tij për ta parë të birin luftëtar për çlirimin e Atdheut. Personazhi ynë Milosao, përfundimi i tij në këngën 30, do të jetë pas luftës që ai do të zhvillojë, duket se edhe përfundimi i tij do të jetë tragjik. Pikërisht këtë ndjesi ne do ta marrim në këngën 30. Do të kemi vdekjen e personazhit Milosao, por një vdekje e cila është në luftë, ashtu siç ëndërronte nëna e tij, po njëkohësisht edhe një detyrim i këtij personazhi ndaj Atdheut. Fryti erë maleve dhe rëzoi hijen e lisit. Gjaku im te lumi i vodhit, hapeni shatore në ushtar që të shosh kodrën dhe ti me motër te dritarja kundrual. Atje nuk do të zgjohem më. Luleve që i tund era si suvale pasosur, mblidhen shokët mbrëmanet në katun në vatërët, i lash si ëndërës, mbaroi Milosao. Vini re edhe vargjet që autori ka ndërtuar për të kuptuar vdekjen e Milosaos. Milosao është i plagosur. Kuptohet, ai kërkon prej ushtarëve të tij që t'i hapin shatoren të shikojë dy ndjesit më të dashura në këtë moment, Atdheun dhe motrën. Janë të vetmet që i kanë ngelur, kërkon të shoh për herë të fundit shkodrën dhe motrën e tij që është përkujdesur kaq shumë për Milosaon. Sigurisht që plagosja e Milosaos, pra rënja në luft, paraprihet nga natyra që duket se i përgjigjet gjendjes shpirtërore të personazhit ton. Por ajo që duket se është më e bukur edhe mënyra se si autori ka arritur të japi vdekjen e këtij personazhi, ndodh pikërisht në dy vargjet e fundit. Vdekja e Milosaos në fakt është i lashtë si ëndërës, për të na treguar se jeta është kaq e shkurtër. Njeriu duhet vlerësoj çdo gjë që ka arritur në jetën e tij, gati-gati për të na treguar se jeta e Milosaos ishte tamam si ëndër. Edhe ndjesia e dashurisë në vepër duket se trajtohet në këtë formë, në trajtën e një ëndre. Dhe vini re, autori nuk përmend as konceptin vdekje, por na lën ne ta kuptojmë përmes këtyre vargjeve. I lash si ëndërës dhe mbaroi Milosao. Pra vdekja vjen tamam në trajtën e një ëndre. Çfarë duhet keni parasysh në kuptimin e këngës 30, por njëkohësisht edhe atë çfarë autori ka dashur të japi përmes këtyre vargjeve. Ai është plagosur në buzë të lumit, poeti e vendos sigurisht pranë shkodrës, pranë ndjesisë kryesore me cilin ai lidhet me Atdheun dhe vini re, një nga vargjet që autori do të përmendi në këtë fragment është gjaku im te lumi i vodhit, pra vini re që autori ka përdorur figurën letrare të elipsës duke hequr foljen, gjaku im rodhi te lumi i vodhit dhe sigurisht që inversioni theksion i den për Atdheun. Bashkë me shokët e tij ushtar, ata kanë mbrojtur Atdheun, kanë mbrojtur qytetin dhe sigurisht duket se vdekja vjen ashtu siç në fakt i takon një luftëtari, vdekje në luftë, duke sjell edhe konceptin patriotik. Fragmenti karakterizohet, pra kënga 30 karakterizohet nga lakonizmi, që është një element i rëndësishëm për të kuptuar në letërsi të shprehurit shkurt, por që autori nënkupton shumë. Dhe vini re, vdekja e Milosaos ndodh shumë shpejto, autori kërkon të na e japi pikërisht vetëm përmes dy vargjeve të fundit. Ndjesia e melankolisë që e përjeton, pushton personazhin ton Milosao, është e dukshme në momentin kur ai thot dua të shikoj shkodrën dhe ti me motor. A ka keqardhje Milosao? Sigurisht, a i thot, mblidhen shokët mbrëmanet në katund në vatër, pra kjo të regon se jeta do të vazhdoj, ndërko a i nuk do të jetë më e nuk do të gëzoj ato qëfar jeta të ofronë.
Dhe sigurisht elementi kryesor që ju duhet mbështeteni për ta interpretuar personazhin e Milosaos do të jetë fakti që jeta e Milosaos duket se përfundon për një çështje madhore të rëndësishme që është pikërisht lufta për Adheun. Në përfundim të veprës Këngët e Milosaos, unë do të sugjeroja që vetë ju, pasi të keni lexuar të 30 këngët e kësaj vepre, të uleni dhe të shkruani një analizë të kësaj vepre duke u bazuar në figuracionin që autori ka përdorur, në analizën e figurës së Milosaos dhe të rinës, në konceptin e asaj që autori ka përdorur si zgjidhje artificiale Deus ex machina, po sigurisht duke u ndalur tek elemente të cilat ne kemi trajtuar kur kemi shpjeguar veprën e Jeronim de Radës, ku ju të gjeni mbështetje të cilat ai ka marrë nga poezia popullore, por edhe nga poezia romantike. Ju faleminderit.